Jemi këtu në klubin e mëngjesit, siç do ditë tjetër, por nuk jemi vetëm, kemi edhe dy miq bashkë me neve. Njëri është Ilir Tafaj, administrator i Kolegjit Profesional New Generation. Mirëdita, mirë se erdha. Kemi gjithashtu edhe Giuseppe Marano, që vjen nga Italia. Sot është pedagogi parukeris, kam përshtypjen unë. Po, në departamentin e parukerisë avancuar. Unë e di që shkolla juaj tani më është e njohur, por për ata që nuk kanë informacion, kanë ndonjë diplomë të re, ndonjë gjë çfarë në lidhje me këtë? Atëherë institucioni jonë është hapur në vitin 2009 me një vendim të veçantë të Këshillit të Ministrave dhe është institucioni i parë që ofron studime në dhe jep diplomën bachelor në masazheri estetike kukurruse. Pak më vonë u hapën dhe dy programe të tjera, dy veçare në parukëri të avancuar dhe estetik të avancuar. E bazuar në sistemin e Bolonjës me kredite, në çdo vit akademik ka 60 kredite, mësim dhënia është në kohë të plot nga hëna deri të premte. Domethënë është në formën e një shkolle të lartë universitare të tipit kolegj. Kemi folur edhe më parë për këtë, kemi folur edhe për se me shtimin e parukerive të shumta dhe këta njerëz duhet të jenë njerëz të shkolluar sepse ka kimi, anti kanë locionin që këta përdorin për t'i vënë në lëkurën apo trupat apo flokët e njerëzve, kështu që duhet ishin kemi folur për rëndësinë që këta njerëz janë njerëz të edukuar të fushës tyre, mos janë thjesht që çdo kush që do të hapë një parukeri ta hapë atë sepse ato që gabime shëndetësore tek të tjerët mund të bëjnë. Realisht mund të dëmtoj, mund të verbojë dikë, mund të ashtu është, kjo ishte edhe pjesë e strategjisë tonë, domethënë ne për të mbulu gamën e shërbimeve të kualifikuara në estetik dhe në parukeri, menduam të marrim përsipër këtë sfidë, të hapim këto programe të reja. Me thënë të drejtën, atko ishte disi aventur kjo, për me gjitha të rezultoj e sukseshme, sepse për hirtë të vërtetës, në tre programe tona, në masazheri estetik kukurruse, në parukeri të avancuar dhe estetik të avancuar, kemi student. Kjo të regon që edhe një pjesë e rinisë së sotme me këtë konvështrimin ton janë bërë pjesë e sfidës. Sepse në këtë atmosferë që flasim, në këto ngjarjet e ditëve të fundit, pikë parasysh. Patjetër. Arsimi i lartë në shënjestër, kolegjet private në shënjestër, njëra tjetra, domethënë këto diploma dhe kështu. Studentët që ju keni, kanë përshtypjen se janë ata që kanë në mendimin tim një si thua vizion të qartë, sepse kjo është një shkollë profesionale në fund fare. A juve dini, do më dhe ndalin, qërë dalin? Masazhator, dalin parukier, estetist? Atëherë, studentët që mbarojnë, që marrin diplomën bachelor, dalin dhe profilizohen në degën e masazheri estetiko kuruose. Mm-hmm. Pra asnjë është një gërshetim i estetikës avancuar me një pjesë të masazheve, letë mos themi të fizioterapisë, të theluar, por një pjesë që mund t'i bëjë në një salon të estetikës, të bukurisë, të ndjerit mirë. Po, pavarësisht se kolegji është një shkollë profesionale, ne mundohemi që studentëve tan me përfundimin dhe me marrjen e diplomës, t'i japim një profil të çdo studenti tjetër të universiteteve të tjera në aspektin e formës dhe përmbajtjes, duke qenë se lëndët tona janë të profileve të formimit bazë, formimit karakterizues dhe formimit profesional. E kuptoj. Iliri, unë jem kryeshtare të di se çfarë risie po sillni ju në fushën e bashkëveprimit me partnerët me këta europianët që ju po vini dhe po mësojnë shqiptarët, le të themi. Atëherë, duke pasur si pikë referimi Evropën në aspektin e standardeve që tashmë ka Evropa prej 10-10 vjetësh në këto fusha dhe aq më tepër të Italisë që është si lider në fushën e modës dhe të stilimeve, ne kemi zhvilluar shpesh seminare, por nuk e kemi lënë deri këtu. Kemi bërë pjesë të stafit ton të frekuentimeve të herpashershme dhe pedagog që nuk vin vetëm si specialist të këtyre fusha, po vin dhe si antar të institucioneve ose të stafeve akademike të shkollave tjera të ngjashme. Pra po shkojmë drejt binjakëzimi të institucionit ton me dy institucionet tjera në Itali. Kjo sigurisht që na mban në një dinamik të pëlqyeshme në lidhje me informacionet e gjithë të reja që afrojmë kjo fushë. Sepse Italia në fakt është edhe model për të zgjedhur kur vjen puna tek estetika e trupit e këto gjëra. Një ndër antarët e ri të stafit ton, të ri le theme, po rreth një vit pothuajse, është edhe Giuseppe. Që e kemi sot në studio. Buongiorno Giuseppe. Okej. Ti faccio una domanda. Come ti sembra l'albanese? Come ti sembrano gli albanesi? Dal punto di vista di una persona che si preoccupa del look? Certo. Allora, gli albanesi, i ragazzi con cui ho avuto a che fare a scuola, ovviamente, e le persone che ho conosciuto. Parliamo sotto il punto di vista prima professionale, tecnico. Sì, sì. Allora, vedo che i ragazzi hanno delle buone mani.
hanno delle buone mani, quindi costruiscono delle buone acconciature, tagli, quindi sotto il punto di vista tecnico stanno molto avanti. Ah, bene. Perché? Perché sono i bravi artigiani, ok? Quindi quello che noi stiamo portando adesso con la mia presenza nella New Generation, ormai da un anno collaboro con loro, e invece il profilo invece di allargare gli spazi della moda, quindi di guardare oltre a quello che puoi fare solo con le mani, quindi di ampliare la tua cultura e quindi di costruire un vero e proprio... Përsa i përket asaj çfarë un kam parë për studentëve të New Generation, kam parë që ata janë vërtet të talentuar me duart e tyre, pra kanë talent në duart e tyre. Përsa i përket pastaj studentëve në përgjithësi, të rinjve në përgjithësi, shqiptarë shoh që ato kanë një përpiqen pra që të bëjnë arritje në fushën e estetikës dhe të parukerisë. Però ta pyes, a mund ta pyes në shqip se kam çikon kollaj në shqipen se italishtën. Gjithmonë kam pasur mundësi. Atëre, domethën për shqiptarët që shikon në rrugë. Këta si e mbajnë veten strada? Për ta krahasuar me italianën, se ju italianët na duken ne gjithë sikur marrin flokët me xhel, gjithë sikur jeni të krehur ndryshe bukur, sikur se mbajnë veten si juve. Italiani që danno molto attenzione al suo look, all'apparenza. Che ne pensi dei albanesi? Allora, diciamo che nel panorama della moda è cambiata anche questa cosa. Prima si dava molta attenzione all'apparenza. Le themi që edhe në fushën e modës kanë ndryshuar shumë në këto pikpamje të themi më parë, i jepe i shumë vëmendje paraqitjes. Ora invece non si dà più attenzione all'apparenza, quindi al vestito, ma ai sentimenti. Quindi anche nel mondo della moda è cambiato questo. Ora la moda si avvicina alla natura. Tashmë moda afrohet me natyrën, i afrohet gjithmonë më për natyrën. E quindi anche nell'abbigliamento, nei capelli e nel trucco si cerca la naturalezza. Edhe në flokët, në veshje, në trukimin, kërkohet e natyrshme. Non quello che sono all'esterno. Pra ajo çka janë njerëzit për brenda, ajo çka janë nga jashtë. E questa è la novità che ora aleggia nel mondo della moda. Cinema, musica, ma anche estetica. Në kinema, në muzikë, por edhe në estetikë. Rrëve është pak si ekspresionizm në pikturë, do me thonë. Jo më këshu realizm, po ekspresionizm, kemi diçka tjetër. Unë doja të dija nga Giuseppe, me studentët që ai po merret aktualisht, kush janë më të mirë, djemët apo vajzat? Sono i ragazzi più bravi delle ragazze. Oppure le ragazze. No, diciamo che ci sono più donne che sono verso questo campo. Le quello là. Non sono più bravi o meno bravi, ci sono più donne perché le donne sono più attente all'estetica. Diciamo che, insomma, guardando i ragazzi della New Generation e la nostra accademia, vedo una grande voglia di fare. Pra, duke una grande voglia di emergere, di uscire dagli schemi, no? Një dëshirë të madhe për të bërë gjëra, për të dalë nga skemat. E questa è una cosa bellissima, anzi vi invito a venire qualche volta insieme a noi a fare qualche ripresa anche dalla scuola, perché vedrete una generazione nuova di ragazzi che veramente hanno delle idee innovative e hanno voglia di emergere. Dhe kjo është diçka shumë e bukur, madje juftoj që të vini në shkollën tonë, sepse me siguri do të shihni studentë që kanë dëshirë të rriten. Më vjen shumë mirë që dëgjoj që studentët kanë dëshirë të rriten. Mi fa piacere sentire questo. Do të pyes pak për sa i përket diplomave që jepni, cilat janë mundësitë që kanë të rinj për të punësuar mbasi mbarojnë kurset tuaja tek New Generation? Atëherë, duke e potencuar faktin që programet të studimit tonë janë në zbatim të plot me legjislacionin fuqi të Ministrisë Arsimit në lidhje me arsimin e lartë profesional, që për hir të vërtetës ka gjetur një mbështetje dhe është parë si prioritet për Ministrisë Arsimit në këto kohë, në këto vite, duke parë realisht nevojën që ka Shqipëria për të shkuar drejt zhvillimit të tij tregu. Dhe me diplomat tona, studentët dhe me dijet që marrin, me formatin dhe me lëndët që plotësohen gjatë edukimit në shkollën tonë, ato janë jashtëzakonisht të kërkueshëm në salonet
e këtyre fushave, të estetikës dhe të parukerisë, sepse dalim një format jashtëzakonisht të plotësuar. Sigurisht këtu pranohen diferenca një student që ka mbaruar me 10 ose një student që ka mbaruar me 7 ose me 8, por gjithsesi janë një pedan e fuqishme që një sallon të thot me krenari që kam një specialist brenda, tek i cili mund të integrohen dhe implementohen gjithë teknikat. Në rast se për shembull bëjnë me hile këta, bëjnë 3-4 veta bashkë, 3 vjet do mos do bën shok atje te shkolla juaj. Edhe u shkon në mendje që kur të mbarojmë shkollën ne i fusim një biznes bashk edhe e hapim. Ço të ndodh pasaj? Hapi një sallon? Po. Apo hapi një hapi një biznes bashk, hapi një sallon. Ka ndodhur ndonjëherë për shkakun? Absolutisht. Që hapin të tyre, të kenë biznes në tyre. Sigurisht që ne për ne është viti i tretë dhe nuk mund flitet për të mbaruar. Për studentë që kanë mbaruar okay, me akoma në vazhdimsa. Sigurisht se kjo mund të ndodhe, ne do jemi shumë krenar po të ndodhe kjo, sepse neve do mbajmë një lidhje të fortë me studentët dhe pasi kanë mbaruar. Sepse sigurisht që e konsiderojmë veten si pikë referencë për të gjithë rejat e fundit të modës. Kështu që ai studenti juaj dhe hap një sallon, i bie që kur ai kërkoi të marrë të tjerë në punë, normalisht do të kërkojnë nga ata studentë sepse ka mbaruar vetë atje. I jeni dhe diçka të fundit në tregun evropian, këta të rinj që mbarojnë në shkollën tuaj, mund të kenë mundësi pune jashtë? Atëherë, duke qenë se edukimi që këto kanë marrë është me kredite, atëherë kanë mundësi të ekuivalentohet, pra të konvertohet diploma e tyre me diplomat e shkollave të tjera. Pra, ose mund të shkoj në një vend tjetër të Evropës Bashkuame dhe të shtoj disa kredite për të vazhduar një shkollë tjetër, ose mund të jenë të pëlqyeshme ato kredite për të integruar në një prej salloneve më moderne atje, le të themi. Sepse në fund fare është një diplomë profesionale, ajo është punë e bërë edhe diçka e mësuar, diçka e duarve dhe talentit. Edhe kam përshtypjen se ata që shkojnë për të futur në shkollë për sallon e kanë një prirje, kanë një dëshirë, se nuk vinë nuk është sikur me detyrim s'është fundi. Të jemi sinqertë që në momentin kur pjesa më e madhe prindërve e studentëve vinë me prindër të shqiruar, fjalia e parë është që në qovë se vajza ose djali nuk e ka me shumë kjef këtë lloj profesion, atëherë le të shkojnë në një shkollë tjetër. Sepse kjo do një piknisje të vlefshme të pasionit dhe talentit pa tjetër. Ok, ta pyes edhe një gjithë fundit Giuseppe, me që e kemi këtu. Giuseppe, që sonë në pju somirianse o diferentse tra di noi? E due lati dell'Adriatico. Parli da Tirana. Dal punto di vista della vita quotidiana, così. Allora, guarda, io sono del sud dell'Italia, quindi di Napoli, quindi trovo tantissime somiglianze, ma sia dal punto di vista estetico che di sentimenti, no? Perché anche noi siamo molto legati alle tradizioni, alla famiglia, e quindi ritrovo poi nelle persone che ho conosciuto una familiarità con il mio, con la mia città e con il mio paese. E anche se dobbiamo dire che ogni posto del mondo poi ha le sue caratteristiche, sì, no? Certo. Le sue differenze. E quindi vedo che voi, insomma, siete molto simili al popolo italiano proprio perché anche storicamente siamo stati uniti. Shof shumë gjashmëri mes njerëzve që kam njohur dhe atyre që kam njohur në Napoli. Pra kemi një familiaritet të themi mes nesh, kemi një gjashmëri. Pastaj populli italian me atë shqiptar kanë vërtet një gjashmëri mes njëri tjetrit, jemi pak a shumë të ngjashëm. Ti senti a casa? Sì. Cosa ti piace di più in Tirana? La carne. La cucina. La cucina. More vesh. Ok. Grazie. Grazie a voi. Faleminderit Ilir që të kishim këtu në studio nga New Generation miqdashur. Atë na thosh ku ndodhet shkolla juaj? Atë shkolla jo ndodhet aty ku ka qenë ndodh edhe këto 3 vite tek Silvia. Qeni kaq kok fort akoma te Silvia. Sepse vet Silvia aty ka mbi 300 vjet në atë vend. Kjo që është një pikë referencë. Edhe ju jeni familje tiranëse. Absolutisht. Kthehemi në klubin e mëngjesit mbas pak miqdashur që kënaqësi si Ilir Tafaj dhe Giuseppe Marano këtu, pedagog i parukerisë në New Generation këtu në Tiranë. Ai më tani do të këndoj You Will Never Know. Remixi është ky. E dëgjojmë.